Personat që pinë 2 kafe në ditë urgjent duhet ta dëgjojnë këtë, do ngeleni pa fjalë. Ka ditë kur mëngjesi nis aq vrrullshëm sa që një filxhan kafe nuk mjafton dhe menjëherë pim të dytin. Kafeja është një nga pijet më popullore në botë, duke patur në konsideratë faktin se çdo ditë njerëzit pinë rreth 450 milion filxhan kafe në të gjithë botën. Kafeja është e pasur me antioksidantë të cilët mund të ndihmojnë dukshëm edhe në shëndetin tuaj të mëlçisë. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Mëlçia është shpesh e riskuar nga ciroza e ndryshme siç janë ato hepatike, sëmundje këto kronike që shkaktojnë edhe bllokime të qarkullimit të gjakut në mëlçinë tuaj. Por të dhënat tregojnë se nëse pini 2 filxhan kafe në ditë, mund të paksoni gjasat e cirozës dhe të ndihmoni ndjeshëm organizmin tuaj në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Duke përfituar në maksimum nga vlerat e kafes, atëherë përfitimet e saj do t'jenë edhe më të mëdha. Sipas shkencëtarëve, kafeja metabolizohet në një substancë e cila parandalon zhvillimin e cirozës së mëlçisë. Ndërkohë shkencëtarë të tjerë amerikanë janë të mendimit se pirja e 2 filxhan kafe në ditë ulë riskun e prekjes së mëlçisë nga hepatiti C. Sipas tyre, kafeja përmban mbi 100 përbërës aktiv, përfshirë këto antioksidantët, polifenolet, gjithashtu edhe kafeinën, element këto shumë të rëndësishëm edhe për organizmin tuaj. Kafeina luan një rol kontribues në zhvillimin e shëndetit të mëlçisë dhe mbrojtjen e saj kundër riskut të problemeve të ndryshme. Një studim i fundit i vitit 2015 i publikuar në Revistën Ndërkombëtare të Problemeve nxori në pas se sasitë e kafes që lidhen drejt për drejt me uljen e gjasave të sëmundjeve të mëlçisë janë gjithashtu edhe falë përfitimeve të tyre unike. Nga ana tjetër, kafeja luan një rol të fortë parandalues kundër hepatitit C, një sëmundje ngjitse që prek shëndetin e mëlçisë. Plot 150 milion njerëz në botë vuajnë nga këto probleme të mëlçisë, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Kafeja është një pije e mirë nëse konsumohet brenda normës së rekomanduar, por nëse teproni me konsumin e saj, përgatituni edhe për anën negative të saj. Kafeja është gjëja e parë që u vjen ndërmend kur përmendet edhe kafeina, por ajo përmban gjithashtu edhe antioksidantë dhe substanca të tjera aktive, të cilat mund të ndihmojnë dukshëm në reduktimin e inflamacioneve të brendshme dhe mbrojtjen e organizmit tuaj kundër komplikacioneve të tij. Shtimi i kafes në dietën tuaj ditore mund të sjellë shumë përfitime. Kafeja mund t'ju bëjë që të jetoni më gjatë. Studimet e kohëve të fundit kanë zbuluar se konsumuesit e kafes kanë më pak gjasa të humbasin jetën nga disa sëmundje kryesore siç mund të jenë sëmundjet koronare të zemrës, goditja në tru, diabeti dhe problemet e veshkave, por kjo nuk do të thotë se ju duhet ta teproni me konsumin e saj. Trupi juaj mund të gjendet në mbrojtjen e shëndetshme të kafes nëse konsumohet brenda rekomandimeve të duhura ditore. Ka më pak gjasa të zhvilloni insuficiencë kardiake nëse shtoni kafe në dietën tuaj, gjithmonë brenda rekomandimeve të duhura që mjeku ka këshilluar për konsumin e saj. Pirja e 1 deri në 2 filxhan kafe në ditë mund të ndihmojë edhe të ruani më mirë shëndetin e shëndetit të zemrës. Kur jeni të dobësuar, keni vështirësi të pomponi mjaftueshëm gjak në organizmin tuaj. Ka më pak gjasa të prekeni nga sëmundjet e mëlçisë me shtimin e kafes në dietën tuaj. Gjithashtu mund të mbroheni më lehtë edhe nga sëmundja e Parkinsonit. Kafeina jo vetëm që lidhet me shanset më të ulta për zhvillimin e sëmundjeve të Parkinsonit, por mund të ndihmojë gjithashtu edhe persona të cilët janë të prekur nga këto shqetësime. Mëlçia juaj do ju falenderojë pasi të konsumoni kafe në mënyrë të rregullt. Si kafeja dekafeinuar dhe ajo e zakonshme kanë efekte pozitive në shëndetin e mëlçisë. Studimet tregojnë se kafeja mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë për të përmirësuar enzimat e mëlçisë në shkallë të gjerë, duke evituar kështu komplikacionet e saj dhe duke nxitur që të keni një organizëm më të fortë dhe më të shëndetshëm. ADN-ja juaj do të jetë më e fortë me shtimin e kafes në mënyrë të rregullt në dietën tuaj.
Kafeja e pjekur e errët ul thyerjen e fijeve të ADN-s dhe gjithashtu mund të sjellë përfitime të duhura në mbrojtjen e shëndetit tuaj, duke mbajtur larg edhe komplikacionet e saj. Shtimi i kafes në dietat tuaja ditore do të jetë një mundësi e çmuar për shëndetin edhe në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Gjasat që të vuani nga problemet e zorës së trashë do të jenë më të ulta tek personat që konsumojnë kafe rregullisht në dietën e tyre. Kafeja e pjekur e errët ul thyerjen e fijeve të ADN-s që ndodhen në mënyrë të natyrshme dhe mund të zhvillojnë gjithashtu një mbrojtje më të mirë të organizmit tuaj. Personat që konsumojnë kafe në dietën e tyre ditore do të marrin përfitimet e saj në mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të ndryshme. Shtimi i kafes në dietën tuaj është një mundësi shumë e mirë për të përmirësuar organizmin dhe për të evituar gjithashtu komplikacionet e tij. Kafeja mund të ulë riskun që të vuani nga sëmundja e Alzheimerit. Pothuajse 2/3 e personave të rritur mbi moshën 60 vjeçare mund të zhvillojnë problemet e Alzheimerit në 10 vjeçarin e fundit, por shtimi i kafes dhe kafeinave të duhura në dietën tuaj mund të jetë një përzgjedhje shumë e mirë ushqyese për të vonuar këtë komplikacion. Kafeja është e mirë për organizmin për sa kohë konsumohet në sasinë e rekomanduar ditore. Kafeja është një nga pijet më të njohura në të gjithë globin për një numër të madh të përfitimeve që i ofron shëndetit tuaj. Fal niveleve të larta të antioksidantëve që ajo përmban dhe lëndëve ushqyese të dobishme, ajo mund të nxjisë një organizëm më të shëndetshëm, të evitojë komplikacionet e tij dhe të sjellë gjithashtu rezultate të duhura ushqyese në dobi të shëndetit tuaj. Studimet tregojnë se personat që konsumojnë kafe rrezikojnë më pak që të zhvillojnë gjithashtu edhe sëmundje të rënda. Këto janë përfitimet kryesore që do të marrë shëndeti juaj me konsumin e kafes në mënyrë të rregullt, sipas ekspertëve të Healthline. Kafeja mund të përmirësojë nivelin tuaj të energjisë dhe mund t'ju mbajë edhe më gjatë të zgjuar. Kafeina bllokon gjithashtu një neurotransmetues frenues të trurit tuaj, çka shkakton gjithashtu edhe një efekt stimulues. Kjo përmirëson gjithashtu nivelin e energjisë tuaj, gjendje shpirtërore dhe aspekte të ndryshme të funksioneve tuaja të trurit. Kafeja mund të ndihmojë që të ndiqni më mirë pjesën më të madhe të dhjamit në trupin tuaj. Disa studime kanë treguar se kafeina mund të rrisë djegjen e dhjamit dhe gjithashtu të rrisë ritmet tuaja metabolike. Kafeina mund të përmirësojë në mënyrë drastike performancën tuaj fizike. Kafeina mund të rrisë nivelin e adrenalinës dhe të çlirojë acide yndyrore nga indet tuaja yndyrore. Kjo çon gjithashtu edhe në një përmirësim të dukshëm të performancës tuaj fizike dhe mund të mbajë larg komplikacionet e saj. Kafeja përmban lëndë ushqyese shumë të rëndësishme për ju. Kafeina përmban disa lëndë ushqyese të rëndësishme që gjenden te kafeja, si riboflavin, acid pantotenik, mangan, kalium, magnez dhe niacin. Shtimi i kafes në dietën tuaj ditore mund të ulë riskun e zhvillimit të diabetit të tipit 2. Disa studime vëzhguese tregojnë se personat që konsumojnë kafe çdo ditë në dietën e tyre patën gjithashtu një ulje të zhvillimit të diabetit të tipit 2, një gjendje e rëndë që prek miliona njerëz në të gjithë botën. Kafeja mund të mbrojë gjithashtu kundër zhvillimit të sëmundjeve të Alzheimerit dhe të demantinës. Personat që konsumojnë kafe kanë një risk më të ulët që të preken nga Alzheimeri, që është shkaku kryesor i demantinës në të gjithë botën. Kafeja mund të ulë gjithashtu riskun e zhvillimit të Parkinsonit. Personat që konsumojnë kafe kanë deri në 60% më pak risk që të preken nga sëmundja e Alzheimerit, çrregullimi i dytë më i zakonshëm neurodegenerator. Shtimi i kafes në dietën tuaj mund të mbrojë shëndetin tuaj të mëlçisë. Bëhet fjala për konsumin e kafes brenda rekomandimeve të duhura ditore dhe efektet e saj në shëndet do të jenë të menjëhershme dhe të fuqishme. Personat që pinë kafe kanë një risk më të ulët që të zhvillojnë gjithashtu problemet e shëndetit të tyre të mëlçisë. Do të ulin gjithashtu edhe problemet e depresionit dhe do ju bëjnë të ndjeni edhe më të lumtur. Kafeina duket se ulë riskun e zhvillimit të depresionit dhe mund të zvoglojë gjithashtu në mënyrë dramatike edhe humbjen e jetës nga këto shkaqe. Shtimi i kafes në vaktet tuaja ditore do të jetë një mundësi e çmuar për organizmin në betejën kundër këtyre komplikacioneve.
Ndaj, personat që konsumojnë kafe do të përpiqen të marrin vlerat e saj ushqyese më të mira edhe në betejën kundër këtyre shqetësimeve. Shtojeni kafe në dietat tuaja ditore dhe efektet e saj në shëndet do të jenë të menjëhershme dhe të plotfuqishme. Ekspertët e cilësojnë kafen si një prej pijeve më të mira ushqyese në dobi të vlerave të shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Kafeja do të ulë riskun e depresionit dhe do ju bëjë të ndjeheni më të lumtur. Kafeja duke se ulë riskun e shfaqjes së depresionit dhe mund të zvogëlojë në mënyrë dramatike riskun e humbjes së jetës nga këto shqetësime. Kafeja duket se ka ndikime të mira edhe në betejën kundër komplikacioneve të shëndetit. Problemet e mëlçisë dhe ato kolorektale janë shkaqet e treta dhe të katërta kryesore të zhvillimit të komplikacioneve të shëndetit. Pirësit e kafes kanë një risk më të ulët që të zhvillojnë këto shqetësime dhe kanë një organizëm më të mirë në shëndetin e tyre, citojnë ekspertët e Healthline. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.